Për herë të dytë, Gostivari përfshihet në projektin Talentium, të cilën organizon Forumi Rinor Islam, që ngërthen nxënësit e vitit të 3 dhe të 4 të shkollave të mesme, ku do të mbahen trajnime 4 mujore me profesor universitar dhe profesionistë të ndryshëm nga sfera e biznesit. Projekti Talentium në esencë është një program i detajuar, i cili u dedikohet ekskluzivisht të rinjve, më saktësisht nxënësve të shkollave të mesme, dhe i cili ka për qëllim zbulimin, shfaqjen dhe zhvillimin e aftësive dhe shkatësive tek ata. Zyrjet Sulejmani, sekretari Forumit Rinor Islam në Gostivar, sqaron mbarvajtjen e projektit dhe konceptin e tij. Në bazë të përvojave paraprake, ai është i bindur se suksesi nuk do të mungojë as këtë vit në qytetin e Gostivarit. Në kuadër shumë aktiviteteve që organizon Forumi Rinor Islam, është edhe projekti Talentium me nxënësit e shkollave të mesme. Është viti i dytë me radhë që organizojmë këtu në qytetin e Gostivarit dhe numri, siç e patë edhe vet, është shumë më i madh se vitin e parë. Talentium si projekt ka për qëllim edhe nga vetë motoja e Talentiumit, aty ku shfaqen shkatësit, domethënë për te lëmive që u ofron shkollat e mesme, këtu nxënësit mund të shfaqin edhe shkatësit e tyre në lëmi tjera, siç janë komunikimi verbal, jo verbal dhe media. Dera është e lirë edhe për nxënësit tjerë, të cilët nuk janë të informuar ose nuk kanë qenë kur i kena bënë për shkollat e mesme, dhe mund vinë edhe nxënës tjerë. Suksesi synohet të arrihet nëpërmjet një vargu të trajnimeve dhe ligjëratave në 3 fusha bazike: komunikim, media dhe leadership, ndërsa arsyeja pse janë zgjedhur këto fusha është plotësimi në boshllëkun i cili vërehet tek rinia jon, të cilët fatkeqësisht janë të plogësht, pa vetbesim dhe vetiniciativë, thot Sulejmani, i cili shton më tej se këto trajnime të rinjt në të ardhmen do i bëjnë më konkurrues në tregun e punës, ku do kenë edhe një përballje mesin e tyre pas përfundimit të ligjëratave. Pas mbarimit të gjithë kësaj për periudhës 4 mujore, do jetë edhe gjysmë finalja këtu në Gostivar, në të cilën do të garojnë nxënësit me fjalime motivuese. Për këtyre fjalimeve motivuese për nxënësve do të zgjidhen 2 vetë dhe një dokumentar, me të cilët do të marrin pjesë në finalen e madhe e cila është në qytetin e Shkupit, ku vlen cekët që në vitin e parë e morëm edhe vendin e 3 në nivel republikan me dokumentar. Projektin Talentium në Gostivar ndjeki një numër i madh nxënësish, ndërsa regjistrimet ende nuk kanë përfunduar. Të gjitha të nxënës të shkollave të mesme të Gostivarit që dëshirojnë zhvillimin dhe njohjen e talentit të tyre kanë mundësi ende për regjistrim, i cili është edhe falas. Ndër vite ky organizim me sukses është mbajtur edhe në Kumanov, Shkup, Tetov dhe Kërçov.